sad komemora rolin e youtuberes pak për juve, edhe kemi me bo një make-up tutorial që e kom premtu që shumë e shumë ko. Storja e kalume ka qenë për tatu, mirë po për këtë herë kom vendos me pregadit diçka që ma keni kërku shumë. Sot kom vendos me bo një summer glowy make-up look, i cili mundet me qenë edhe ditor, mirë po me u përdor edhe në mbramje. Për shumicën e produkteve sot, na ka sponsorizu kozmetika ABC edhe krejt këto produkte mundeni me gjetë atje. Në Instagram keni mujt me po që e kom bo një ask me a question për disa pytje që du me u përgjigj rreth make-upit që e bëj une në përditshmëri. Kom ju tregu për produktet që i përdore, për skincare më keni pyt shumë dhe për shumë gjana tjera që keni me mujt me i pa në vazhdim. Okej, okay, po fillojmë. Mas pari, mos të harojmë masat mbrojtse qëta herë. Edhe po du me ju tregu pak për çdo step by step që ka kom e bo, po si fillim prej pytjeve që më ka ardhë mas shumëti është për skincare routine, që në këtë rastun e nuk kom u tregu shumë helpful, pasi që nuk është që përdori diçka shumë për ftyrën teme, është veç një krem e thjesht që mundeni me gjetë kudo. Edhe këto e përdori si loj primer në fillim. Okej, nuk na vjen shumë dhe me thonë. Unë e kom qef make-upi me udokë sa ma i poster, edhe mës me të pru shumë as një hara. E prej pytjeve që mi keni bo, ka qenë pse grimohesh zakonisht njajt, me ngjyra nud, po shkaku i punës që e kom, atëherë më vjen me u ly shumë shpesh, kështu që po besoj që është ma mirë për me qenë një make-up pak ma i thjesht, mos mu të pru, basi që më vjen në raste shumë shpesh. A kur kom diçka pak ma dveçant, muj me egzageru pak ndështa. Okej, okay, që kjo është një sherk prej Lancome-t, që e kom provu dje për hirë të parë edhe më ka pëlqy shumë. Unë s'kom qef me qitë shumë, për mos me u dok kejki. Edhe e përdori një brush fillimisht. Do me thonë që ata pak që e përdori, kom qef me shpërnda mirë, e në bali nuk kom qef me vendos shumë. Edhe kaq mjafton për mu. Pjesa favorite e make-upit edhe produkti që e përdori mas shumëte është concealer. Edhe të ndimon në qka do kështu. Mund është me përdor me fix gjdo loj gabime, gjdo sen. Edhe është që kë, është prej krylonit. Edhe është shumë bullus, është ndër concealer që mu ka përshtat mas shumëte. Edhe nuk e ndroj, pasi që për një me ti mbulen të gjitha që ka ke bo natën e kalume edhe lodhjen ta hek prej këtyros. Dhe me thonë që to jem pjesë që kom qef me qenë pak ma të ndritura. Next step është sponge, që e përdori me e shkri gjithë qka, edhe me u dokë shumë blended. Edhe është i thjesht, nuk është na i farë loj brendit qka mundeni me gjithë, ku do dhe me thonë. Në basi e përfundojmë me sponge apo për ndryshe shpuz, se ka njerë për përdori dhe fjallë anglisht, po pak ma letë do shta me u shprej, disa raste. Vazhdojmë me pudër, e cila po ashtu kom qep me përdor të gjë shumë, edhe më pëlqen me pas ftyrën pak ma matë në disa pjesë të caktuara. E kjo pudër është prej Revolution, edhe mu mu ka përshtat shumë për ftyrë temen. Po ashtu edhe këto kam qef me apliku me shpuz. Ok, për pjesën tjetër kemi me vazhdu me bronzer, e cila definitivisht ta ngroh ftyrën edhe mund për qenë në përdor shumë edhe ta definon nëse e keni ftyrën pak ma baby face ndështa si une. Edhe bronzeri që jam të e përdor sot është prej Pupës,
edhe shumë i mirë, nuk është i tepërum diçka. Mu ka përshtatë shumë. Për ndryshe, une për make-up tani nuk është që shpenzoj shumë kohë. Më keni pyetje për shumë, që shë e konturoj hundën, edhe ndështa triku jam favorite prej nështë make-up look-u, është kontura e hundës. Kom pas që e për shumë një kohë ndështa me bu operacion, po më ndej e kom zbulju qëtë loj triku. Në fillim, mundet më dok pak e çmendur pamja, mirë po rezultati është shumë i mirë, edhe definitivisht ta definon hundën. Shumica e produkteve që i përdori janë shumë të valjetshme, edhe munden me i pas shumica, nuk është që kom qep me shpenzu edhe shumë në make-up. Ka shumë produkte që jënë të për oferta me ato që janë shumë shtrajta, mirë po pa pas nevoj me shpenzu edhe shumë. Qa ka me bo tash? Okej, okay, tash përdu me vendos edhe pak blush, cila po ashtu është prej pupës, është një palet që i ka të gjithat në të, edhe është shumë e mirë. Du me u përgjigjë në disa prej pytjeve që mi keni bo, edhe ndërto është Adele pa make-up. Për shkakt punës që e këm, më duhet me u përkujdes sa dhe që moj për lukën tam edhe qysh paracitna dhe qysh dokna. Kështu që pa make-up, ndoshta pak ma rol, ndodh na i herë, po kur këm na i punë diqka të vogël, offer, për ndryshe këm qef me i kushtu sa ma shumë rëndësi pamjes. E tash po vazhdojmë të një prej pjesëve të mia favorite që janë sytë. Unë nuk kam qef me egzageru shumë të sytë, kam qef me qenë e thjeshtë, mirë po e pastër, edhe zakonisht e kam një nude look, që edhe për ato më keni thonë shumica, që grimona shumë shpesh njajt, mirë po është që kam përshtatët mu, edhe është shumë e thjeshtë, shumë ditore që mundet me u kry shpejt, edhe me u dok bukur. Tash vazhdoj me senkat, ku sot kom e përdor prej Beauty Creations, është një palet që ka emrin Tizmi, edhe i ka ngjyrat nude, edhe është një ngjyrë shumë verore edhe e lehtë që mundet me u përdor ditë më shumë. Po gëtë dhe miza, po dënë me ditë qysh po ljuhna one. Okej, okay, kaq ke për senkën, e sot du me e spicy rap pak, edhe me vendos liner, edhe pse nuk është që e përdori shumë shpesh, edhe lineri pak ma problem, kështu me u vendos, po shpresaj që ka me dalë mirë. Për ndryshe, kështu duesh me qenë shumë precize në liner, edhe unë nuk kam qenë me bo shumë trash, e shpesh ndodhë që ja huqi ka njëherë, po qa me bo. Okej, ka që kishëm për lajnerin, po besoj mirë ka dalj, edhe pse shmujt edhe pak ma mirë, po është okej. Okay. Edhe po du me vazhdu me qerpekt. Për eyelash extensions, që une shpesh i këm, po prapë kom qef me përdor maskar, edhe pse ka njëre sështë mirë, po mu më pëllqen. Tash du me vazhdu me vetullat, ku shumica e kom pa që i bojmë vetullat në fillem, po që une i kom pak të përzime, steps, kështu nuk shkaj as njëherë me radhë, me thonë, që e kom gjithë njëjt, në varët që shmë bjën ma letë edhe që shmë përshtatet, që ndryshe lapsi i vetullave që jëmë të e përdor, është i Lancome-t. Është edhe një tjetër që mojnë mjau sugjeru që është i pupës edhe ajo është shumë i mirë. E për vetullat që ka përdu me thonë është që kam qef me udokë sa ma natyrale. Vuz du me i bo që shqipojmë për ditë shmëri, nut. Edhe është luku që më bëllqen mas shumëti,
për ndryshe nuk kam qejf me eksperimentu shumë me ngjyra të buzëve, pasi që kjo përshtatet me çfarë do lloj veshje, me çfarë do lloj evente. Edhe lapsat buzëve përdorin ngjyrë kafe, çfarë do që kam në rast, do të thonë nuk është që kam një specifik, kështu më thon favorit. Edhe për ndryshe për me të dog buzë pak ma trasha, unë kam qejf me overline, po jo qatë sa me uvrejt të për shumë. Buzë zakonisht nuk kam qejf me i bovo të shop, po më krym pun që këlloj me i kapit, që këtë trek, pak me i overline, edhe duken shumë bukur, s'ka nevoj për filera. Okej, tash po vazhdoj me një lipstick që është matë prej aurës, edhe të ndihmon shumë me ta shkri lapsin, edhe me të dok mbuz shumë blended. Edhe si final touch, muj me e vendos pak gloss. Okej, tash jemi gati në përfundim të make-upit. Du me vazhdu edhe pak me highlighter, që ju tregova ma herët, për qatë summerish glowy vibe. Matë më revloni brush. Për ndryshe më doket krejt e kanë këtë tripin me bo shto të ulli edhe në e kom pak. Që kjo është një gjallë për vetula, që ti ngrit vetulat ma nalt edhe ti bën me qëndrun që atë form, është prej adoptit. Okej, që kjo është luku final, për shpresoj që po ju pëlqen edhe për shpresoj që kam ju hi në pun këshillat edhe sugjerimet që ja u kom jep sot. Bashk shihemi të pramë të në tjetër. Ciao!